ke ti, a punove diçka? Po, punova pak. Edhe një me miq. Atë Cufën, e kishin rreh. Sakatu e kishin. A po, a? Po. E, kush është Cufa tash? Qysh be kush është Cufa? Po një Cufë e kena nga na. Mos është një djalë i nehallshëm që u kon një ditë këtu te na. Ty be pa që ai është i nehallshëm, po s'e pasna ditë që u kon te na. Po e kom thirrë unë se kom pas pak punë me ta. E ça pate punë? Me punu bre te arat. Ai fitimi s'po më nja del, veç vet, që një muj ditë kurgjo s'ka bo. Po edhe kë, s'po ta mushke synin që mundet me punu diçka.